ka shkuar në 850 numri personave të prekur me koronavirus në vendin tonë, por për fat mirë Durrësi nuk ka shënuar asnjë rast të ri. Për gjatë 24 orëve të fundit, janë testuar 238 qytetarë të dyshuar si të prekur, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv 8 qytetarë, të shpërndarë mes Tiranës, Krujës, Shkodrës, Fierit dhe Kamsës. Ashtu si çdo duket nga tabela, qyteti bregdetar vijon të ketë vetëm një rast aktiv me COVID-19. Kjo ka bërë që qyteti të marë frymë më lirshëm dhe qytetarët të lëvizin më shumë, por në respektim të rregullave. Masat shtrënguese të ndërmarra nga qeveria për të parandaluar përhapjen e epidemisë së COVID-19 duket se ka ndërgjegjësuar qytetarët të Durrës. Në institucione publike, në sportelet e bankave, shikon qytetarë që qëndrojnë në distancë nga njëri tjetri. Pranë bashkisë së Durrësit, në njësinë e pritjes së qytetarëve, çdo ditë shikon njerëz që presin rallë, por ajo që duket qartë është fakti se qytetarët respektojnë distancat mes tyre. Nga ana tjetër, në shumë pjesë të qytetit shihen më shumë qytetarë që shëtisin. Qendra e qytetit bregdetar është mbushur sot me vogëlush që luajnë, ndërkohë që nuk kanë munguar gjatorëve të paradites dhe pensionistë, por dhe grupmosha të tjera. Në mungesë të lokaleve, qytetarët zgjedhin të qëndrojnë në natyrë, duke shijuar orët e diellit dhe ajrin e pastër, që për shkak të numrit të pakët të mjeteve që qarkullojnë nëpër rrugë, është shumë herë më i pastër se në ditë normale. Por Durrësi vazhdon të mbetet në zonën e kuqe të COVID-19 dhe si i tillë, lëvizjet e qytetarëve dhe automjeteve edhe gjatë javës tjetër do të jenë të kufizuara.